një projekt shumë të rëndësishëm në shkollën fillore Hasan Prishtina në Prishtinë, duke siguruar qasje të plotë për nxënësit me aftësi të kufizuara. Sipas Adrian Ibrahimit, ky projekt përfshiu përshtatjen e kushteve fizike të shkollës për të mundësuar fëmijëve me nevoja të veçanta përdorimin e hapësirave të shkollës pa pengesa. Fondacioni Tim Riad ka qenë ide, pastaj ka qenë iniciative, tash jemi finalizuar dhe si fondacion në vitin 2024. Si ide është qysh më te ku unë edhe shoku jam Riadi kemi po vështirësit në vendin tonë që janë sidomos qasja fizike, sidomos në për institucionet publike, si që janë edhe shkollat publike dhe shkollat fillore. Pastaj kemi vazhdu si iniciativë vitin 2022, ku kemi pas mundësi me punu me biznese private të zonave të ndryshme, në për komunat të ndryshme, në për krejt Kosovën, dhe kemi pas mundësi me kontribu gjatë asoj kohë në 14 shkolla të krejt komunave të Kosovës që me i bëtë qash me tualetet, kryesisht dhe pjerrinat në për shkollat fillore. Fatime Murina, asistente për fëmijët me nevoja të veçanta arsimore në shkollën Hasan Prishtina, thot se projekte të tilla janë të domosdoshme në shkollat tona. Projekte të tilla janë gjithmonë mirëseardha, dhe ky projekt që neve na ka ardhur ka qenë më së i nevojshëm dhe shumë i mirëseardhur, për shkak se ne kemi pas shumë vështirësi me nxënësën të cilën unë e mbështes, prej nevojave fillesare, do të thonë nevojat më të nevojshme që ajo i ka pas, shpeshherë ndoshta e ka ndalë edhe vetën kur e ka pas një nevojë, diçka, një kërkesë, për vetëm arsye se ka ditë cilat vështirësi kena mi ha, sa vështirësi duhet mi kalu për me përfunduar një nevojë vetën. Për këtë arsye shpeshherë nashta unë kam insistuar non stop, nashta ju kombo edhe monotone të pyet që a ki nevojë, çka ki nevojë, për asaj frikës që kjo mos nuk po kërkon, për vetëm një fakt se e din çfarë vështirësi po kalojna. Për këtë arsye jena shumë mirënjohëse Fondacioni Tim Riad për shkak se ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Paktën ato nevojat elementare me i plotësu nxënësve me nevojat veçanta në shkollën tonë. Ky përmirësim është një hap i madh drejt krijimit të një ambienti të barabartë për të gjithë nxënësit, pa marrë parasysh aftësitë e tyre fizike. Adriani thekson dhe falenderon donatorët të cilët janë gjithmonë të gatshëm për të përkrahur këto projekte. Faktikisht nuk është edhe aq e vështirë, pasi që po shohim që kur ne po identifikojmë këtë raste, siç është rasti i kësaj shkolle Hasan Prishtina, ku vetë edhe ka fëmijë, ka nxënës aktiv që vijojnë mësimin në këtë shkollë, po mundsohet domosdoshmë drejta e çështjes fizike, po gjejmë bashkëpunim mjaft mirë me bizneset private, ku ne po kërkojmë donator, ata edhe nuk po hezitojnë me marr pjesë dhe me qenë domosdoshmë pjesë e kësaj shoqënie që me kontribu që me qenë gjithë përfshirës për këtë kategori. Janë vetëm bizneset private ato që po kërkojnë, apo keni kërkuar edhe nga institucione? Deri tash realisht kemi gjetë bashkëpunim vetëm me bizneset private, nuk është që kemi pas bashkëpunime prej institucioneve, prej granteve të ndryshme publike, po shpresojmë që në të ardhmen e afërt me gjetë edhe mbështetje institucionale, qoftë prej anës financiare ose edhe prej kampanjave dijësuese që janë mjaft nevojshme për këtë kategori. Sipas Murinës, kësaj shkolle i duhet edhe një ashensor për të qenë plotësisht e qasshme. Si shoqëri gjithëpërfshise jemi në fillimet e sajna, edhe normalisht që ka nevojë duke qenë edhe se objektet e shkollave që ne i kemi sot janë më të vjetra, ajo çka është domosdoshme dhe esenciale në këtë kohë janë edhe lifti. Lifti për shkak se shkolla është e madhe edhe ka shkallë shumë. Për shembull, në rastet kur kena në edukat fizike, ne me nxënësin duhemi me qëndru në klasë. Do të thonë, nxënësi asnjëherë nuk mundet me përjetu me shku në sallën e sportit për shkak shkallëve të shumta. Apo pastaj kena edhe kabinetet, kemi mediatekën për programe ndryshe, festa ndryshme, gjithë kjo na po mundsohet për shkak shkallëve të shumta. Andaj një sigurimi, një lift ose një diçka, një zgjidhje që kish mundsu këtë lëvizjen e lirë, kishte me qenë më së i nevojshëm për shkollën tonë. Adriani së bashku me Riadin gjatë gjithë kohës janë në përteren për të parë nevojat e shkollave.
po dalim vetë zakonisht në terren për mi po nevojat e shkolla pse çka ka nevojë, pasi që edhe vetë na ka preokupu ky problem në shkollën fillore me Riadin, edhe e dim tash kemi bu një përvojë të mjaftueshme që me mujt mi ditë nevojat e secilës shkollë. Për momentin kena punu në komunën e Prishtinës ma shumë si fondacion, pasi që edhe vetën e Riadi jem prej kësaj komune, po jena zgjeru kohën e fundit edhe ka periferia Prishtinës, po normalisht që në një tarme mendojmë që me vazhdu edhe në përkrejt komunat e Kosovës. Projektin në vazhdim, ne do të mundohemi domethënë që me vazhdu me sa ma shumë me rrit numrin e shkollave të qasshme për aftësinë e kufizume. Gjithashtu të jashtu edhe vetëdijsimin për shoqëri, në anë të intervistave, në anë të mediave, në anë të edhe kampanjave dijsuese, po gjithashtu po mendojmë që edhe kena me pas bashkëpunim edhe me organizata tjera jo qeveritare, ku normalisht besojmë që bashkë me krejt komunitetin e me krejt shoqërinë kena me konë më të fortë për me lobu, me avoku edhe me mundësu me bu një jetë sa më të lehtë fëmijëve me aftësi të kufizuar dhe në përgjithësi persona me aftësi të kufizuar. Përmes kësaj nisme, Fondacioni Tim Riad vazhdon të kontribojë në ndihmën dhe mbështetjen e grupeve më të ndjeshme të shoqërisë, duke siguruar një të ardhme më të ndritur dhe të barabartë për të gjithë fëmijët. Ky projekt është një shembull i shkëlqyer i bashkëpunimit dhe solidaritetit mes organizatave dhe donatorëve, që ndihmojnë për të krijuar mundësi të mira dhe të barabarta për të gjithë nxënësit.